Kyras po shkakton shumë reagime dhe polemika, të thuhet se të akuzuarit u kanë treguar sekrete shtetërore shërbimeve të huaja dhe në anën tjetër nuk thekson se cilave shërbimeve të huaj ju janë dhënë dhe ato nuk tregon dokumente. Unë flas për klientin tim Aleksandër Dinevski, i cili ka punuar dhe bashkëpunuar dhe me misionin Proxima, që ishte i caktuar me ligjin në Maqedoni, andaj mund të them se është diçka larg mendjes dhe logjikës.